Rusia ka marrë dy fshatra në rajonin perëndimor të Kurskut, tha një komandant i lartë, ndërsa forcat ruse po përparojnë përballë mira forcave ukrainase, që thyen kufirin rus muajin e kaluar. Ukraina më 6 gusht nisi sulmin më të madh të saj në territorin rus, duke qarë kufirin në rajonin perëndimor të Kurskut, e mbështetur nga tufa dronësh armatimesh të rënda, duke përfshirë armë të prodhimit perëndimor. General Major Abti Alaudinov, komandant i forcave speciale AKMA të Çeçenisë, zëvendës drejtori i Departamentit Ushtarak o Politik të Ministrisë Ruse të Mbrojtjes, tha se Rusia kishte marrë Nikolajevo Darino të Darino. Fshatrat janë rreth 15 kilometra larg nga ish-vijat e frontit që u krijuan nga forcat ukrainase në gusht, dhe u japin forcave ruse një pozicion nga i cili mund të sulmojnë Sverdlikovën, të cilën forcat ukrainase kanë përdorur si qendër logjistike. I gjithë fronti ynë ka ecur përpara, tha Alaudinov, duke shtuar se forcat ruse po përparonin gjithashtu në Ukrainën lindore. Rusia, e cila dërgoi 10 mijëra trupa në Ukrainë vitin 2022, filloi një kundërofensiv kundër forcave ukrainase në fillim të këtij muaji, nga perëndimi rajoneve që trupat e Kievit kishin marrë nën kontroll. Ukraina ndërkohë është përpjekur të thyej kufirin rus edhe në një zonë tjetër në lindje të pozicioneve të avancuara ruse, në një përpjekje për të devijuar forcat e Putinit nga ofensiva kryesore, sipas Ministrisë Ruse të Mbrojtjes. Rusia, e cila kontrollon rreth 18% të Ukrainës, ka përparuar gjithashtu në Ukrainën lindore dhe mori qytetin Ukrainsk të martën.